Shikues të nderuar, përshëndetje. Sot ju përshëndesim nga ambientet e kishës Zemra e Krishtit në Podgoricë. Sot do të flasim për periudhën e kreshmeve, një kohë e veçantë në kalendarin e krishtër që gjatë 40 ditë të përfason një udhtim reflektimi për ulësie dhe afrimi shpirtëror. Kjo periudhë nis me të mërkurën e përhime dhe përfundon me festën e madhe të Pashkëve, e cila simbolizon ringjalljen, shpresën dhe fillimin e ri. Por për domethënien e kreshmeve, rëndësinë e tyre në jetën e besimtarit dhe mesazhin që përcjell festa e Pashkëve, sot kemi kënaqësinë të zhvillojmë një bisedë me Don Leka Uroshi. Faleminderit shumë që keni pranuar festën. Faleminderit për jush. Ju kemi mundu pak, po ja. Atëherë të mësojmë si fillim se çfarë përfason në thelb periudha e kreshmeve për një besimtar të krishter. Po, faktikisht gjithë krishterët, katolikët, ortodoksët, protestant, gjithë e kemi këtë periudhë të shejtë me cilën ballafaqohemi, po flas shumës, me cilën ballafaqohemi me të vërtet me një realitet pak më shumë shpirtëror se sa për ditë tjera të vitit. Kështu që kreshmet apo krizmat, apo kuarezima, 40 ditë që do të thotë, kreshme, në gjuhën edhe të vjetër shqipe, janë ditë të vëmendjes, të vështrimit më shumë shpirtëror personal. Sigurisht, ajo personalja zgjatet në familje, në këmbë, në kish, e kështu me radhë. Përfaqëson një përmbledhje, një ripërtrimëri shpirtërore interesante. Po, kështu që janë disa avenimente shekullore, tradicionale, që shkojnë që nga para Krishtit, me profetët, sidomos Krishti që i vend vull kësaj dukurie interesante, kur 40 ditë, 40 ditë e Krishtit në shkretin e bajnë me hy akoma në vetën e vetë, si njeri i vërtet dhe si Zot i vërtet për ta përqafuar kryqin për ringjallje. Nuk është fjala e fundit kryqi, vujtja, por është gëzimi, është ringjallja, është pajtimi, që mos ta filozofoj shumë, po. Pse gjatë pikërisht 40 ditë? Po sepse sigurisht, jo është tradita 40 ditë apo 40 vitet e popullit Izraelit në vujtje, në ikje, në dëshpërim, pikërisht që shndrohen simbolikisht, shndrohen në shpëtim, në tokën e premtuar. Për ne, toka e premtuar, sigurisht, tokë kur themi në element shpirtëror, themi në element simbolik, është jeta e pasosur. Po. Këto janë pak a shumë sinonimet me të cilat duhet ballafaqoar. Çfarë vlerash synon të forcojnë kreshmet tek njeriu? Pa, sigurisht kreshmet janë sinonim në këtë rast, mire the, janë ato 40 ditë e Krishtit në shkretir, ku të ndohet jeta e përditshme, klasike, 3 tundimet kryesore me cilat Krishti ballafaqohet, kur djalli i kërkon që gurë të bëhen buk. Kur djalli i kërkon e tundon, hedhu nga maja sepse do ta jap mbretërinë. Tundimi i tretë është normal, në këtë rast, pasuria, pushteti, edhe mbretënia, që me qenë tundimi i tretë është pikërisht mbretëria e botës. Unë do të bëj ty, djalli thot Krishtit, unë do të bëj ty pronar. Krishti normal i përgjigjet sikur ne që duhet të përgjigjemi për ditë, që mos me lënë vend tunimit. Po i lënë vend tunimit atëherë definitivisht do të bim ngracka të këqija të djallit. Atë punë e ka ai. E kështu që kjo është pak a shumë, në qofse dita me përmbledh në pikat shkurta, simbolika apo sinonimin këtë rast që t'jemi edhe ne të fort
që mos me rënë këto gracka kurtha të keqës. Duke ditur se shumë këtë periudhë e konsiderojnë si sakrificë ushqimore, pse është kjo dhe a mund të zëvendësohet me ndonjë zakon të përditshëm apo me diçka tjetër? Patjetër. Sigurisht edhe kisha si kish në tonë botën, duke pas atë konceptin të udhëheqësisë që papa, kardinal, këshilli kardinajve, i pezhnite, priftate, besimtarët, sikur në një familje. Është një zotë shtëpie i cili në bashkëpunim me anëtarë tjerë merr një vendim që sakrifica tjetë edhe në prodhim të dy elementeve kryesore. Ai shoqënor edhe ai personal. Patjetër, nuk është që të hajmë në mramje ose në mëngjes dhe të agjerojmë ditën. Në rregull jemi edhe për koncepte tjera, por është koncepti me të vërtet personal, individual, familjar dhe ai social, që ato që gjatë kreshmeve dikush mundet me privu vetën, mi hek vetës një përditshmëri, çka dione, mishi, tash peshku kushton më shumë se mishi. Në këtë aspekt ndryshon edhe elementi me hec me kohën. Këto 20 ditë du mi hek vetës një tabiat keq, një keq, qoftë edhe duhani, qoftë edhe kafja, qoftë çka dion. Ajo në këshia të mirat është mos tim në atë aspekt, po me të vërtet është ky elementi i ndërgjegjes që ta ushtrojmë vetën në këtë palestër 20 ditore, s'paku. A është domosdoshme që të mbahet 40 ditë, do të thotë rreptësisht? Jo, kisha nuk ka rreptësi, Kisha është këshilluese dhe udhërrëfyese, udhëheqëse. Rreptësi në kishë katolike, po flasë në përgjithësi, nuk ka rreptësi, por ka me të vërtet që e bindja ka dal. Kreshmet e si vjetshme, ose pashkët e si vjetshme, se fjalla fundi është pashka, duhen t'jenë udhëheqëse. Si një prind që udhëheq fëmijën e vetë, s'munët prindi. Këtë është ideologji bashkë e kotë nëse prindi pretendon që mrena natës ose mrena jetës së fëmijët me telekomandu. Nuk bën, nuk është ajo. Sistemi kishtar katolik është udhëheqja për ditë, o për ditë ka dale, se që është edhe prind tanë në kanë udhëheq, si shabo prift për hatër të prindve të mi kur, bashkur, isha bo pilot, po se kam formën e pilotit, po kështu që udhëheqësia e përditshme. Kështu që si mund të jetojnë të rinë kreshmet në kohën e sotme? Çfarë do ju sugjeronit atyre? Atë që ne mundohemi këtu, bile në Podgorica edhe ku kam qenë, edhe në Prishtinë, edhe në Zvicër, ajo që ka unë them, edhe që ka po mundohem, tash sa muaj që jam këtu, me të vërtet ta krijojmë një ndërgjegje të përbashkët, jo uniforme, po secilin të vetën, së bashku, jo lojra, jo aktivitete, jo mesha, jo një moment lutje, spaku të djeleve, spaku një herë muajt atë ripërtrimin shpirtnore që kemi, kështu që këshillimi, edhe unë si jam askushi, por do t'ishte të mos largohen ose të afrohen më shumë ndaj vlerave që edhe kisha i ofron, në vogëlsinë e vetë, se tash. Në qovë se para 5 vite këtu kanë qenë 673 fëmi, ne sot po flasë, jemi zbashku në moshat 6 vjeqare deri në fakultet, jemi diku një 300 jemi ba. Kështu që nuk është edhe numri me rëndësi, sa është me rëndësi ajo ndërgjegja shpirtnore e mirë, e Krishtit. Se
Krishti s'ka pas Facebook, s'ka pas TikTok, s'ka pas Instagram, nuk ka pas, i ka pas 12. Për 12 një e ka thyje, ka tradhtu, e kanë zavencu, me 12 kanë fillu. Vetëm 12. Pa shpat në dorë, pa kur një sent keqe. E atëherë që kjo është që e vlera besojon, edhe shumë me mu, që ajo është vlera që u kësha thonë, beson një mirësi, ndashnije, të fillu prej familjes normal, se zgjata pak. Po çfarë roli luan lutja dhe heshtja gjatë kësaj periudhe? Po, faktikisht e thash, ajo ripërtrimja shpirtërore gjatë kësaj periudhe luan rol të madh dhe lutja personale, edhe ajo e bashkësisë. Personale që në këshillim e sipër nuk është puna e lutjes rreptësisht 3 vakte, 5 vakte, jo. Janë 5 minuta, 3 minuta, po letjen hyrje në vetë që mi thonë Zotit, Zot dashni që je, i mëshirshëm që je, pranëm ata që po ta prezentoj. Të kërkoj edhe falje, të kërkoj 3 janë. Më falë, të lutem dhe faleminderit. Këto janë 3 gjana që janë të pashmangshme në lutjen eksterne. Kështu që besoj në këtë të bën pjesë dhe pajtimi më të tjerët në këtë kohë. Patjetër. Sepse ne kemi parasysh gjatë meshës, kur është rituali, janë ato 5-6 pjesë, kur është pjesa e paqës. Pas lutjes aty, kur prifti, meshtari thot, shtrijani dorën njëri tjetër. Është lehtë mi ashtri dorën ke ki afër, shumë lehtë. Po është simbol që ku t'ja shtri dorën këti në të gjallë dhe këti në të majtë, ose para, ose mrapa, janë dimensionet pikrisht me pas parasysh me ata që s'jenë paqë. Ose ata që nuk janë paqë me ty, se nuk janë tonë fajtor tonë, po dhe ne jemi fajtor dikuj, me dashje a pa dashje. Unë thëmë, edhe fajtor tonë, edhe ne si fajtor të tyre, pa dashje. Pa dashje, po konflikt verbal, konflikt të interesit, konflikt gjelozie, konfliktet klasike. Kështu që pa tjetër që është edhe kjo pjesa shpirtënore e paqes e pajtimit, falja, kush je ti që si a falj. Po mirë, kush është ai që s'ma falj. E aty me gjetë një o Zot, po dhe Krishtin se kanë falj. Pra u ka thonë të vërtetën. Ka shnosh gjenë, fëmi, dverbër, të mangët. Pikrisht për atë punja kanë marrë rinat. E kanë gjujtë me gurë, kanë dashtë me mytë. Dikur kanë arritë, kur Krishti ka thonë, bolmo, letë badë vullnesa e Zotit. Ju tregova për këto kohë që kesh mesin e tyre, gjanë ku i ketë si kom ba, po letë më kryqëzojnë. E ka bajtë kryqën e vetë, njërë simbolike. Edhe ne i bajmë kryqat tonë për ditë. Kështu që mos të zgjatë shumë, pajtimi është mbi të gjitha. Një rol të madh ka dhe bamirësia dhe ndihma në nevojë, njerëzve në nevojë në fakt në këtë periudhë, apo jo? Pikrisht, bamirësia, mirësia, jo, bamirësi, budallaqe, hajt, t'japim diçka, po populli qetë në lëmosh, ajo lëmosh, ja, edhe bamirësia, duhet ta ketë një kriter shumë të përfilt, të mirë filt. Ka i herë është e fjalla popullore Shqipi që i buka jote të vret. Pikrisht që ka i herë kemë ba mirë, dikuj që s'ka meritu, e jemi korit me dika që ka meritu. E këtu thamë edhe Krishti, këtë gjë e thëtë, kur e shnosh dverbrin, me metin, ato, këta të shurdrin, fjalia Krishtit është, feja jote të ka shpëtu. Nuk thëtë unë po të shpëtoj, feja jote të ka shpëtu. Edhe kjo do t'jetë kriter shumë i kujdesshëm. Edhe gjatë, jove gjatë periudhës të kreshmeve, apo
të festave tjera dhe të besimeve tjera, po gjatë gjithë jetës. Hej, në qoftë se e meriton feja e ti, besimin, Zot dashni, Zot lumturi, Zot vlla, Zot motër, bab, nën, feja e ti ka me shpëtu. Edhe këtu, unë bile kam shumë për zemër këtë fjali. Sepse edhe feja jeme në shpëton, edhe puna jonë, e juja, e tonëve, në shpëton, në forcon. Cilat mendoni si janë gabimet më të zakonshme që njerëzit bëjnë gjatë kësaj periudhe? Atë ashtin. Njerëzit zakonisht, mëkatet tona, janë aq të vogla, aq pa lidhje, sa që ne jemi të vetëdijshëm se sa është e madhe mirësia e Zotit që na fal. Lishti janë që e kemi, çdo njëra. E me pasdash Zotin na kishë bërë me telekomand, bën këta, bën ato dhe mos më kat në robota. Jo, na ka lënë lirinë e plot. Vullnetin e lirë, anglisht i thonë free will, edhe në gjuhë tjera. Në liri të plot, njeriu besoj. Çfarë do lloj moshe, po flas mbi moshën 2-13 si përse fëmijët janë shejt. Unë e kam hub konceptin çka është mirë e çka keq. E kam hub plus aftësinë me zgjedh të mirën, po e kam zgjedh keqen. Hajtë se s'po më shek kush. Hajtë se po fitoj unë, po më mashtoj çajo. Do më thënë, lirin, vullnetin e lirë, se kemi shumë parasysh, definitivisht. Mos të hynë koncepte botnore, apo pushtetare, apo partijake, jo, aty, veç është baza besoj. Unë besoj që është kjo, e kanë, se lutja më e bukur o Zot, bën ta dalloj të mirën prej të keqes dhe ta zgjedhë të mirën. Inteligjenca e Krishtit, që është kulmi, inteligjenca e Salomonit, inteligjenca e profetëve, po flas profet deri në kohën e Krishtit. Se mas nena, sipas definimeve, besoj që kemi nevojë të rikthehemi në atë epitetin që është dashnia, mbi të gjitha. Shëmpalje e thot atë himnë e dashurisë që është perfekt. Korintasve, feja shpresa dashuria, po më e madhja ndër to është viz dashuria. Kështu që si mund ta kuptojë një besimtar se po jeton krishmen në kuptim dhe jo vetëm formalisht? Unë kisha bashkë me shtjellu një besimtar, çfarë do lloj besimi po flas, po pikërisht besimin katolik krishter, po dhe tjertë, vlezrit, jo veç në fe, po dhe në këmbë, duhet tjenë tamam të vetëdijshëm, duke ba mirë, duke folë mirë, duke mos u rry kërkan, duke mos e përdor shpatën figurative, jo dorës, po shpatën e gjuhës, që më thonë tonëve, o ta du bre të mirën, kur gja, jo të dua, po ta du të mirën tonë, se po burri grusi, të dua, në rregull jemi dashuri, po ta du të mirën tonë, aty është kulmi. Kur baba fëmijët, vllaut, aty është kreshme, aty është Zoti, aty është fitoria mbi tundimin, si me shpjegu, se di, po di me tu bëgi. Duke ditur se kisha këtë periudhë veshët në ngjyrën vjollc, mund të mësojmë se çfarë simbolizon kjo ngjyrë dhe të mësojmë se si do të mbajnë ato ceremonitë meshtare gjatë kësaj periudhe. Po. Pikërisht, duke pas parasysh se kisha katolike, kisha e krishter, katolike e ka një kalendar klasik, që është kalendari gregorian. Kisha ortodokse, kalendarin gregoriane përdorin krishter të krejt tjertë. Në vitin 1555, edhe po mënona shumë shpejt edhe shkurt me shpresë që
nuk gaboj në artikulim, vitin 1955 është bën ndarja. Roma prej Konstantinopojës. Konstantinopoja është Stambolli sotshëm. Atëherë ka qenë atje perandoria bizantine. Këtej ka qenë jo ma romake, se romakja është kry shekullin 4-5, që është përfundu edhe është shëndru në besim katolik, Roma, që kanë qenë gjithë. Prej 1955-ës, normal, Bizanti, Slavët e Kreqi kanë qenë atë periudhë, po flasë sepse edhe në Stamboll, edhe në Konstantinopoj, islamizimi ka ardhur mas Bizantit, edhe pse ka qenë lindje e mesme. Kështu që ne kemi kalendarin gregorian. Ata, kisha ortodokse, slave në këtë rast, e kanë Julian. Nuk ka dalim. Bashkë nuk ka dalim të madhë, se aty kisha të punu, të dy kishat. Jonë të punu që të bashkohemi, tonë kështend. Gjdo vit, jonë disa procese. Ngjyra të kisha katolike, jonë ngjyra pikrisht që kanë të bëj me natyrën. Kur na thojmë katolik, që ka do me thonë, shumë njerëz nuk e din. Katolik do me thonë universal. Universalizëm, tonë bashkë. Ortodoks thojnë që janë ata të vërtetit, ortodoksos, në gjuhën e vjetër, greki, okej. Tash kush ka drejt mes këtyre dy vëllezërve ose dy motrave? Kisha katolika nuk është kush e ka drejtën, por kush e don të drejtën. Nuk jemi pronar. Koha e Kreshmeve ka ngjyrën vjollës. Është ngjyrë pak më e errët, se s'ka të zezë, pak më e errët edhe pak më individuale, pak më theksume në natyrë. Dim disa trëndafila, dim disa lule me vjollës. E bardha është solemnitet, gëzim. E kuqja është martirizimi, dhimbja. Ekziston edhe një ngjyrë tjetër që është ngjyra pembe ose as vjollës, as e kuqe, në mes. Ajo është një lumturi. Këto 4 ngjyra neansa na bojnë me kuptu se në liturgji duhet me definu. Kur është e kuqja, është një shenjt ose martir. Kur është pembja, është ma shumë ngjyra vjollës është ma shumë personale, ma shumë është një proces që nuk ndryshon për që ato 40 ditë. Mundet me ndryshon që ose bje kalendari me një martera, apo me një shenjt, apo një festë zojës bekume, aty hynë ngjyra e bardhë, ose e kuqe, ta shumë varet. Po është simboli i një përvujtërisë, që ajo ngjyrë vjollësa. Qartë. Ashtu si që përmendën në fillim, Kreshmet fillojnë me ditën e mërkurës së përhirë. Mund të mësojmë pak më shumë mbi këtë ditë? Po, tashti, në bazë të historisë, si që thash, e mërkura e përhime ka një histori jo të mërkurën e Krishtit që shkon në shkretin, që të ri, ka bo mirë, ka shnosh, ka prediku, ka full bukur, e ka ndosh tonë, i ka pas edhe aj peripecit e veta që ju ka pengu dikuj që kanë pas interese tjera. Po e mërkura e përhim ka origin që nga populli Izraelit, që nga populli në ikje, sepse ne e dimi, vetëm i popull në botë që i ka shkru, po flasë për Evropë, për pjesën tonë, sepse në qëse duhet me folë për Afrikë, për Kinë, për Japoni, për kontinente tjera, sigurisht që edhe ata i kanë shkrimet e vetë. Kush ka drejt? Ta kanë drejt. Kush e donë të drejtën dhe të vërtetën, aj letjet maj miri, sigur me një familje për 4-5 fëmi,
Një mund të bëhet jo bashkë i mirë, një mund të bëhet polemik, një mund të bëhet i mirë fort, një i këshyre dhe print, i donë edhe kombit, atëherë, në këtë rast, bëhet një krasim. E mërkura e përhim e ka kur e thirë popullin e Ninive, një qytet antik, kthehun i besoni Zotit, disa po, disa jo. Disa hypin në bark, disa jo. Tash me hynë elementi historike dhe simbolike, duhet me bërë një emision, besoj një 20 epizoda. Kështu që, e mërkurja e përhime e ka atë, pse e përhime, po mirë, s'kan pas, ne njerëzit thojmë, ma poshtë se toka s'ka, ma poshtë, ma nalë ka, në konceptet të ndryshme. Edhe me pluhën jonë ly, mi kërku falje Zotit për gabimin që kam bërë, që kam besu në Zotat rrejshëm, në viqa, që e di Mojsiun, Aroni, e kështu me radhë, kanë kryu idhuj të ndryshëm, pra pendesa është hiri edhe i drunit, edhe i dheut, pluhni. Jonë vesh besa dhe me zhgunat thazve, për me thonë disa prej popujve, prej njerëzve, e mërkurja e përhime është që po fillojmë me sot 40 dit, 20 dit, që është edhe java e madhe pastaj, duke i thonë Zotit, Zot po pendohem për dopsit e mija, likështit e mija, mkatet e mija. E mërkurja është qaj është shej, që ndërpritet një ritëm i përdeqëm, fillon një ritëm ma shpirtnor, që shë e thamë ma herët. Kjo është paka shumë fillimi mërkurës të përhime. A duhet kreshma të ndiqet njësojnë nga të gjitha, apo se cili mund të pritojnë ndryshe? Ta është një element kishtar, janë disa parime, shembull, Papa tani, Papa Francesku i kalum, Benedikti, Gjon Pali II, i Pali VI, kështu me radhë, i japin disa koordinime. Janë disa letra thirën cirkulare. E shkru një 2-3 faqe, i jep disa orientime, edhe në bas atyne, dioqezat në për tonë shtetet e botës, edhe tonë dioqezat, tash e jona është kjo e Tivarit, pastaj është e Kotorit, pastaj Kosova, Shqipnia, kështu me radhë, i Pezhnit i marrë edhe populli, janë internet, publike, nuk janë diçka që edhe për para kanë qenë publike, edhe me fletushka e kështu me radhë. I japin disa koordinime, shembull, si vjetë, theksi është bashkimi i lutjeve tona për unitet të krishterëve në tonë botën. E shtjellon aty. Pastaj, i Pezhnit e japin mesazhin, nuk janë obligative, nuk janë që lakun në qafë dhe du, jo. Pastaj janë famullit, që shë zbatojnë, pastaj janë realitetet, që duhet ta kenë parasysh, edhe pastaj vjen familja edhe individi. Do me thonë, ma shumë janë privati individuale që mund t'i bashkohen kishës. Ne këtu në Podgoricë, si vjetë, e kemi marrë, jemi tu e marrë si obligim, me identifiku ata fëmi, ata tri që kanë ma shumë problemi familjare, veç i kemi të identifikum, që t'ju njëmojmë, jo kështu qorrazi, po t'ju njëmojmë taman me kriterë të bukur. Qajo do t'jetë, si vjetë, do të bëhem çdo djele, mbledhje të pareve, kush mundet, 1 cent, 10 cent, po flasë. Kemi disa bamirësi që edhe dhoma tjera në anën tjetër, veç kanë fillu me pru edhe ushqimore edhe çdo ditë, po tash në këtë periudhë pak ma shumë. Kështu që ma shumë është individuale, shpirtnore. Po.
Qartë. Atëherë kjo periudhë e shenjtë përfundon me festën e Madhe të Pashkëve, por duhet të ndalen pak sallë tek ajo java e madhe, do të mësojmë për ato ditët e mëdha, sa rëndësishëm është edhe sakramenti i rrëfimit gjithashtu, si edhe për meshët e shenjtë. Sigurisht, këto 40 ditë janë përfshime dhe java e madhe. Java e madhe fillon që nga e hetja e madhe, që do të thot darka e mrame, që Krishti e hanë si njeri i vërtet me apostujt e vetë. Po në darkën e mram u alan kant, shenjë simbolikit të shërbimit, që ne shërbim vetës, po punojmë për ditë, ja lajmë kant dikuj, në kuptimin metaforik. Bëni këtë në përkujtimin tim. Interesant kush e kap këtë projekt jetës. Në darkën e mram të ejtën edhe Juda shfaqet. Del në sipërfaqe. Tradhtar. Me një puthje e tradhton atë që ton jetën ka bën mirë. Pa emocione e thëmë, në darkën e mram, pas darkës mram, edhe 3 apostujt e praktisin, edhe të tjerët e praktisin. Pas tradhtisë. Ikin, frikson, jemi në njerëz. Çka ndodh? Nata e darkës mram shndrohet në të premtën. Tanë paraditja, gjykimi, paragjykimi, plus dënimi, plus ekzekutimi i Krishtit. Po në Pilati i lanë dur, thotë, s'kam fajun mbi këtë njeri, po populli. Sa të lavdron dhe të ka për shefi qaqe dhe të fundos. Kjo ka ndodhur historikisht. Po të kishte dashur Krishti, kishe mujt me ik dika tjetër dhe mos mu baton kjo dram. Vdekja e Krishti do me thonë heshtja. Heshtja jo që shqithojnë latinisht infame e tradhtisë, po heshtja e frikës. E premtja, tonë masditja, e shtunja, tonë ditën, deri të dielën mëngjes. Edhe pse liturgjia e ka mramjen, vigjiljen, do më thëmë mramja e paradjeles, është veç shfaqja e ringjalljes. Janë këto 3-4 momente me cilat ballafaqohemi edhe ne. Lajmin e marrin mas pari 3 gra. Edhe kjo është simbolike fort. Maria Magdalene, ajo që Krishtit ja ka la këmbët me flokët e veta, në shaj pendimi. Maria nëna vetë, edhe ka qenë një Mari tjetër e Kleopës, si thojnë, biblikisht ekziston, ka qenë. Apostujt kanë ardhur më vonë, kur janë kthy gratë, kanë thonë lajmi, s'është më te varri. Shkojnë, vërtetohet ringjallja, e këtu është madhështia e fesë tonë, katolike, krishtere, nuk është fjala fundit vujtja, dhimbja, hakmarrja, kryqi, po fjala fundit ringjallja, pajtimi, dashamirësia, dashuria, që kjo është simbolika e tonë kësaj periudhe humane të Krishtit. Pas ringjalljes së Krishtit bashkë tregohet madhështia e tij hynore që e ka tregu edhe përpara në shnoshje, në shërime, po njerëz se kanë po. Krishti gjithmonë nuk ka thonë, mos i tregoni kërkuj, po shkoni dhe ofroni falënderim në tempullin hebraik, jo në kish. E kjo pjesa tjetër është pikërisht që ajo që se zgjata pak me përgjigje, po madhështia e fesë tonë është ringjallja, pajtimi. Atëherë, simbolika e festës së Pashkëve do t'jetë pikërisht kjo që sapo tha. Pikërisht kjo që e thash edhe me di që nesër del diçka ma e madhe, unë fill shkoj me ata që mbindin në diçka ma të madhe, ma të bukur, ma se pajtimi, dashnia, dashamirësia, po, me i herë, thëmë falenderit dhe i këtu, tash po shkoj, po. A mu këthy brapa, kur si shë këthy? Ja, se egziston.
Atëherë, pas që dim se festën e Pashkëve simbolizojnë edhe vezet, cila është simbolika e tyre dhe cila është ajo ditë që do të thotë është simbolike për ngjyrosjen e tyre? Po, kisha nuk ka rregulla të përcaktume, dita për me ngjyros, për me zbukuru vezë, ose kisha nuk e ka ligjin me majtë premtën, është tradita. Gjithkush në bazë traditës vetë personale, kombëtare, e cakton në bazë kohës, në bazë mundësive, a do mi boj 25, a 250, a 550 vezë, se cili në bazë të asoj. Po shumë me rëndësi edhe bashkë bukur kjo pyetje, pse bashkë vezë? Shumë e interpretojnë jeta po. Është jeta. Zogu brenda vezës, në mënyrë simbolike, veza hermetikisht metet akoma një mister i pazgjidhur. Pula apo veza? Është shkenca apo feja? Shumë bukur. Zogu brenda, veza e fekundume, në qoftë se pula, kluqe, ne i themi kluqe, e then vezën prej jashtë, e mytë zogun. A në qoftë se zogu nga mbrenda, duke ushqyme proteinat e dëbardh, vezë, kështu me radhë, e thënë vezën nga brenda, është jeta. Kjo është simbolike. Po ka metë në tradit. Kemi dhe simbolika tjera që jo lepuri, jo, që po di këto gjana që janë paka shumë komerciale, okej. Jo, është babadimja shinkolli, komercializm, absolut. Pa caktu vende apo momente historike. Në këtë rast, ngjyrosja e vezës është me ba me kuptu dhurusin dhe ato që e pranon dhuratën, të uroj jetë të fortë, jetë të mirë, në atë ngjyrosjen apo dekorimin. Kjo është pikrisht simbolik e jashtme, po e ka dhe atë prapavin që zogu, ne nga brenda, duhet të kemi forcë me zjedhë problem. Mirë se arshin zjedhjet e jashtme. A e keqja të vjen prej jashtë. Po, kjo është fakt. Atëherë për fund, cili do të ishte mesazhi juaj për besimtarët në këtë periudhë që bashkon sakrificën me shpresën dhe gëzimin? Një mesazh shumë i thjeshtë, nuk duhet të tingëlloj përsëritës, mas pari letjen se cili vetvetja. Letjen vetvetja let hynë brendësinë e shpirtit dhe vetë, se çdo shpirt njerëzor lindi shenjtë. Ma nej, djali lartë qovë drejtë që i ka punë të veta dhe në shëndron në neansat ti. Letjen vetvetja. Në të mirë, në të zorshme, në të keqe, në vështirësi, në luftë, o letjen vetvetja. Qëse ti e vetvetja, ti e zoti i familjes tane, je atletar, je besimtar, je i Krishtit, s'ki qka, aty, po, është pjesa tjetër që Krishti ka falë. Ka falë, konkretisht shumë herë, po kërë bon fjallë që Krishti me mbrojt parimin e vetë, ka qenë edhe pak i vendosur në fjallë të veta, që kur si ka ndru, për me ba me kuptu që jeta dashni, ta ka shëru njerin, lazën e ka në gjallë, janë dokumente, jo veç unë gjillit, apo manipulime, janë dokumenta tjerë, socialet asoj kohë, romak që kanë shkru gjithë shka, hebrej që kanë shkru gjithë shka. Kështu që unë thëmë letjen tonë vetvetja, të kthehemi në origjinë, se para se me lindë, me dashurit prindve tonë, ne s'kem ditë ku po shkojmë. As në ka pyet kush besa. Po dashuria e prindve tonë në banë sot me thonë Krishti, kur gjo në mujë, në barkun e nënës, po dalim e një dritë, të qajtë, të vujtë pak, se është ajo rinjallja, dhe t'jemi vetvetja se aty, ku e kem pas kontaktin e parë me botën, kem qenë të shajtë, pa mëkat. Mos t'i lojmë të keqes
me na u fut, me na trurbullu, me na përqa, kaq. Atëherë do ndjek më mbetet ju falenderoj shumë për gjitha sqarimet e vlefshme që i keni ndarë me shikuesit e televizionit të Bojnë. Ishte me të vërtet kënaqësi dhe keni ndarë një temë shumë të rëndësishme për ne. Sigurisht falenderit për jush. Unë nga shtatori jam në Podgoricë, në Malzi, e pata pa TV Bojinin, disa emisione, po që më vjen radha dhe privilegji mu të flasë për ju, privilegji është vetëm për mu. Faleminderit. Shikues të nderuar, Kreshma dhe Festa e Pashkëve na kujtojnë rëndësinë e ndalimit, reflektimit dhe forcat e vlerave njerëzore si falja, mirësia dhe solidariteti. Janë momente që ftojnë secilin prej nesh të shoh brenda vetes dhe të gjejmë më shumë paqe e shpresë në përditshmëri. Falenderojmë Don Lekën për kohën dhe mesazhet e ndarë sot me ne, ndërsa ju falenderojmë edhe juve për vëmendjen. Mirupafshim në emisione tjera.